Rikthehem këtu në studio dhe po vazhdoni të qëndroni me emisionin #gjesi. Faleminderit shumë që jeni pjesë e jona. Nga dita e shtun kemi paralajmëruar një intervistë me argjendin e përputhën kosovari, i cili atje pati shumë takime dhe mori shumë vëmendje në këtë reality show. Ka ardhur në Kosovë tashmë pas largimit nga emisioni dhe është një intervista e parë e tij në Kosovë, është pikërisht tek ne dhe do të diskutojmë shumë nga prapaskenat dhe gjithë rrugëtimi i argjendit atje, çfarë po bën momentalisht dhe si është argjendi, do të diskutojmë shumë detajet e tjera, kështu që i themi mirëngjesë tashmë kam në studio. Mirë, më gjithë shpënd. Si janë gjithë? Shumë mirë, faleminderit. Faleminderit shumë që jenë studio, prej kur e ke paralajmëruar, e kemi paralajmëruar edhe ne, kanë ardhur pyetje pa fund, si të unë, si të faqes zyrtare emisionit, kështu që na bëhet qefi që kjo ardhë tek ne. Edhe një përshëndet, si falenderoj për ftesën, juve dhe krejt shikuesit e të shtatë. Faleminderit. Programit më gjithë, kam gjuhë se është shumë programit i shikueshëm, këtu në Kosovë, duke qenë se unë jetoj jashtë, nuk është se kom pasë shumë kohë gjithmonë me ju ndjek, po që vjen mirë që jam këtu. Agjent, faleminderit shumë. Çfarë po bën këto ditë? Si je? Si po i kalon pak? Këto ditë pas program jam ka qetësoj pak a shumë veten, duke qenë se eksperjenca në cilën isha pjesë është goxha e vështirë në kuptimin nga ana edhe psikologjike po edhe emocionale. Kështu që po rri në Kosovë, po rri me shoqërinë, me familjarët. Jam tu qetësu, temi kështu. Kesh marrë malli? Po. Shumë? Po, Kosovën unë e du shumë, do me thonë, është vendi jem, kështu që edhe duke qenë se dhe të jashtë, gjithmonë kur kam mundësi e gjej kohën edhe me arë në Kosovë edhe me kalu ditë këto. Po, të rëkove që edhe jashtë vendi, të rëkove që edhe mes Tiranës edhe mes Prishtinës, pëse vendosë fillimisht më bë pjesë e këti misioni, të rëkom pak nga sezonet e kaluara, qëfar të pëlqej, qëfar të rëkeku që me pa vetën edhe... Me të ndrejten shpend edhe në sezonin e kalum kom desh me apliku, duke qenë se unë si fëmi e kam pak, temi kështu, andër, me kom pjesë e televizionit edhe përputën e pasi një eksperiencë edhe mundësi shumë e mirë, ndoshta për me të avonat atë shtytjen që ndoshta një ditë edhe me kom pjesë e televizionit, kështu që tash pse jo. Kjo ka qenë njëra ndër arsyet më të mëdhaja. Tjetra, natyrisht tash nëse ndodhe dhe takon ndoshta vajzën e dur ose ku e dion për të krijuar edhe një lidhje, pse jo. Gjëra nuk shkuam pikrish ashtu si që desha unë dështa, por që jam shumë i knaqen me eksperiencen edhe krejt që ka... Krejt që shka shku dhe i tash. Po, në kërë ke pan nga televizore dhe kërë u bërë vetë pjesë në reality show, ishte ndryshe me qenë branda? Ashtë një fije ndryshimi. Ku ishte një ndryshimi të rëgohë? Se ndoshta si teleshikus ti ishe veçsenet e bukura ku e dion edhe thu wow, qëre u knaqen, për ka bënë që mire krejt. Ndërko që atë, kërje vetë pjesë është gogja një tension pak më i madhe dhe nuk ki shumë kohë ndoshta me mendu edhe me shiju eksperiencën veç pozitivisht, po ki ma shumë tensione, ki ma shumë ndoshta dhe mërzitjet, për e kim fjallët, nuk ku e dion. Kështë është pak ma ndryshe pa tjene. Po, ishte një eksperiencë sa javore, sa gjatë ishte në... Unë në ejta 2 muje një avë, ndoshta temi kështë në 9 javë. Pasan qesë pak? Jo pak. Pasan qenë mjaftushën, po e shumë në disa prej takime dhe balafacimeve që i ke pasur atje, pësi do që tjetë shkove për atë, dole pa u përputhur? Dole i pa përputhur, po. Pse? Me situatën... Pa tjetër, me situatën e kryuar aty brenda, unë jam i knaqër që dole i pa përputhur, me të ndrejten. Presja ndoshta një... Nuk e di. Diçka tjetër, diçka të një niveli pak më të lartë, saj përket disa vajzave aty brenda, por që nuk ishte dhe nuk e gjeta më vetën. Nuk e gjete vetën? Ka pasur shumë djemë që kanë dalë nga kjo reality show dhe kanë thënë që nuk e kanë gjetur mendat nga vajzat që i kanë pasur për balë për të përputur, kështu që ti je një prej tyre që nuk e ka par vetën tek këto vajza. Tek mënyra se si ka shkuar, cilat janë prapaskenat, argjent, ka diçka që ne ndoshta si audiencë tjetër nuk e dim, çfarë ndodh brenda aty, ka pasur ndërhyrje në mendimet e tua, ka pasur skenare, ka pasur imponime për të reaguar, jo, si ke reaguar në situatat e ndryshme? Jo, shpend, për shembull sa i përket pyetja e skenareve është pyetja më e bërë në gjitha, okay, s'mund të bashkë të sociale dhe krejt pa tjetër. Jo, nuk kisha me thanë se ka skenare, unë të pak të më personalisht nuk kam qeni detyruar ose nuk më është imponuar të them ose të bëjnë do një që. Gjeja që aty brenda mua nuk më pëlqen është se kryon shumë t'i quaj intriga, nuk e di nëse është e tepërt mes konkurenteve, mes vete. Kështu që atë që ka sheti tani nuk e shet pas 2 minutash, e kuptan, sepse njerëzit ndryshojnë, ka intriga, ka mashtrime, një person ndoshta që nuk është imësuar me këto njetën e përdiqme, aty nuk e gjen vetën edhe nuk ndihet marat. Për këtë arsye, kjo ka qenë ndoshta ajo që mua
nuk më ka pëlqy krejt aty brenda, por nuk mund të them se ka skenare. Të paktën nga produksioni, me të drejtën, unë nuk, mua nuk më shtën kur bëj kështu ose thuaj atë. Kam qenë i lirë të bëj atë që dua dhe kam bërë rrugtimin që kam dashur vetë. Kanë kontaktuar pas daljes, pas mënyrës se si dole, ke pasur ndonjë ftesë nga produksioni për të vazhduar, për të qenë pjesë, për të menduar edhe një? Jo, me produksionin i kemi lënë gjëra shumë qartë, në kuptimin që unë edhe kishte edhe disa ditë që kisha kërkuar largimin tim, duke qenë se edhe po njëja një vajzë jashtë, jam edhe tani në njohje si për temi kështu, edhe ata e dinin shumë mirë se unë doja të dilja, kështu që erdhin momentin do shakur edhe unë lez ai debati pak ma i nxejt në studio, ku edhe ata e po anë të arsyshme se ndoshta kaq kishte edhe aty do të përfundante edhe rrugtimin. Kjo vajza me cilën po e njeh tash jashtë, çfarë mendimi kesh për rrugtimin tënd në emision? Ka pasur komente që të ka dhënë? Po, është një vajzë shumë e mirë kuptueshme, në kuptimin që unë ja kam sqaruar ditët e fundit kur veç kisha kërkuar të dalë se nuk kam ndonjë interes. Do të thonë prapë të daljes ti njoftuar me vajzën? Po, 2-3 javë përpara. Okej. Okay. Po. Kështu që e dinte, unë ja sqarova, e lam që do më priste dhe do vazhdonim jashtë, kështu që unë në një farë mënyrë me zi prisja të dilë, sepse kisha gjithat koreshtjen që ta njëja me mirë. Kështu që kam mirë kuptu shumë edhe gjendin time, po. Nga dalja e përputhën pëndjesh me shliruar emocionalisht? Pa tjetër, së është një... Si që kisht, përsi e? Po, është një tension vërtet shumë i madhë kërë i aty brenda. Fakti i debateve, fakti, si që thashe dhe maheret intrigave, duesh me ditë me ju babal, ka shumë shpike, ka ku e dion gjera, deklarata që thuan edhe ti, ndoshta nuk dija zhe njetën tënde për ato, dhe duhet t'jesh gjithmonë shumë i kujdesim se qëfar pëthon njeze, qëfar duhet t'ju thuash, si duhet të reagosh, të kujdesesh të mos dalësh nga vetja, kupton, sepse mua nuk më ka ndodhur të dal nga vetja shoqër Zotit në ata 2 muaj, po jemi njerëz dhe mund të më kishte ndodhur, kështu që jam munduar ta përmbaj pak vetën. Po, në këtë rast ju shohim në fillim hyrë si duke treguar vetes një djalë shumë i edukuar, një djalë që ka jetuar shumë jashtë vendit, që ka punuar qysh moshë të re për të arritur ku është kështu. Shumica prej këtyre u keq kuptuan nga ana e publikut, nga ana edhe djemve të tjerë që ishin studio pa debate të shumta. Ishte e vështirë që ky imazhi që erdhi në fillim me të më mbaj deri tash? Ishte pak e vështirë se atë ta vënë në dyshim çdo gjë që thua. Çdo gjë vetë dyshim. Çdo gjë. Edhe nëse ti ku e dion thua kam lindur në këtë datë, ata thonë, nëse është vërtet, e kupton, sa për një shembull kështu banal. Sepse vërtet vjet në dyshim çdo gjë, edhe në momentin ti nga njerë i thua gjërat në mënyrën më të mirë të mundshme ose më të sinqertë të mundshme, sepse po tregon një pjesë nga jeta jote, ku e dion eksperiencat, jemi gjithë njerëz dhe ata që jemi sot jemi të bërë nga eksperiencat e të së kaluarës. Kështu që nëse ti në një moment e ndjen ti thuash, edhe të merren për kaq si thosh të lehta edhe pa seriozitet, atëherë thu wow, a ja vlen të tregosh gjëra nga vetja, kur nuk merren seriozisht. Ke qenë shumë vetë vetja në këtë rallë të shohë argjën? Unë kam qenë 100% vetë vetja. Nga një herë, dhe më thënë, është një reality show, por është një show, më shumë se reality show, edhe desha apo zdeshe situatat ta imponojnë të luash ose të aktrash me stonje tonjzave. Po, nuk është se jam shtirër, dhe më thënë, atë që keni parë atë është argjendi vërtet. Komentet që ishin nga publiku, nga familjarët, nga shoqëria ngushtë për rrugtimin tënd atje, ka pasur kritikë ose këshilla apo themi kështu po? Unë ka pas momente ku familja më kanë kritikuar, ata mbështesin më shumë, besojnë shumë në mua, por edhe më kritikojnë shumë sepse janë mbështetësit më të mëdhenj të mi dhe natyrisht fjalat e tyre për mua vlen. Kështu ndoshta në ndonjë moment ku mund të jem nxehur në studio, në mbrëmje kam pas kritika edhe prej tyre, hej, nuk duhet kishe bërë kështu ose kështu, por që, dhe më thonë, kritikat e familjes janë ato ma konstruktivet edhe i marë me shumë knatësi. Ndërko që shoqëria, publiku, unë duha të shvizoj shpend qasin se jam këtu pas daljes e programit, ti falendroj krejt shqiptarët, sepse ka marë një përkraje edhe dashni, ti ashtë zakonqme që me thonë drejtë, nësë nuk e kom prit. Ka marrë edhe shumë kritika, pa tjetër, ofendimet në internet janë gjithmonë. Këto nuk mungojnë asnjëherë. Këto nuk mungojnë asnjëherë. Mjafton më bë diçka virale kur komentet negative janë prezente. Po, dashnia dhe suportit që ku marrë më dhajnë që pështitje. Po, Argjën, diçka që nuk mundemi me Elen Anash, ndoshta sepse i kishim dalë shumë keq dhe në si media dhe nas të si intervjisë, nëse nuk e përmendim, është mënyra se si dolen nga përputhen, cilat ishin disa prej komenteve, shkrimet të ndryshta e të portalve pushtuan gjitha mediat Kosovë dhe në Shqipëri. Kendo një koment për këtë pjesë, pa dashur të ndalemi detajisht tek ajo se...
tash edhe ka shkuar në gjithë kampo. I kam lexuar vone, janë gjëraç absurde për t'u komentuar, se që shpend me besa nuk dua as t'ju kushtoj vëmendje, as kohën time të çmuar. Kam dalë nga programi, po dua të fokusohem në gjëra shumë pozitive. Kështu që nuk duat merrem fare me këtë gjëra. Po, a ëndrën në televizion ke vendosur me vazhdo ndryshe? Ku janë tash planet e Argentit? Janë do plane që nuk i kam, si tu që janë ende në letër, nuk janë zbatuar ende, por që po i shumë mundësit, cilat janë mundësit më të mirat, më nëshme, do më thonë, edhe me këqyur me bodi qka. Sigurisht, unë jam një person shumë ambicioz, edhe ëndra që i kam zakonisht I arri, duat provoj edhe me këtë, duat ndalim do me thonë. Unë jetaj me atë motën Dream Big, okay. Që po, besoj se do bëj diçka që të jem ende pjesë e televizionit, por që ka diçka konkrete jo ende? Ka diçka konkrete, po nuk duat flasë duke qenë se nuk do jetë asgjë. Do jetë Kosovan për Shqipëri, ma këta përgjigjën shtë? Mund të jetë në Shqipëri. Okej, mundemi me pandë një format në shta shumë shpejt Argentin atje për të bërë ëndër realitet e televizionit. Shumë konkurrent që kanë dalur nga përputhen, kanë hyrë muzikë, në shta dhe pa talent, kanë bërë muzikë, dhe pas të janë komentuar negativisht, të që për këtë arsye që ti e këtë qartë pjesëmarrjen të ndë në televizion, është e sigurt kjo pjesë. Një gjë është e sigurt, në muzikë nuk do më shihni. Se s'kam thotë mirë. Okej, sepse ka pasur komente shumë negative për disa prej konkurrentëve që pastaj janë futur muzikës pa pasur talent. Agjent, kënaqësi shumë e madhe me të pasur në studio. Shumë faleminderit. Diskutuam pak në pika të shkurtra për rrugtimin tënd dhe që kurështja e madhe e publikut kosovar, sidomos ato që e ndjek me një vëmendje shumë të madhe këtë reality show, ka pasur një simpati shumë të madhe për ty, kështu që ai kishën të shumë të rëndësishme me të pasur në studio. Shumë faleminderit të doni erdha me shumë kënaqësi me të drejtën. Kënaqësia shumë e madhe me kanë për herë të parë në Kosovë në një emision, kështu që veç suksese edhe juve, shihemi herave tjera. Agjent, faleminderit shumë. Faleminderit.